vet faktin që kemi të bëjmë një periudhë të konsiderueshme kohore, atër një arsye këtu duhet të jetë. Ose është ajo arsye që po thoni ju, ose ndonjë arsye tjetër. Por unë mendoj se duhet të verifikohet mirë çdo pretendim i palës, viktimës në këtë rast. Duhet të ketë parasysh edhe fakti se në procedurë penale, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, dikush apo një person nuk mund të shpallet fajtor apo të bëhet subjekt i procedurës penale vetëm mbi bazën e një dëshmie penale. Siç është rasti. Përpara se ta mbyllim, dua ta bëj edhe një pyetje të fundit për Mironin. A ka raste Miron që vin, duan të rrëfehen ose duan që të kërkojnë shpëtim tek prifti? Pikërisht për orientimin e tyre seksual ose në mos për gjestet të tilla, për inqestet. Instinkti seksual, dhe shpjegoj, pak fjalë, është të gjithë ne dhe ndryshe nga kafshët, ne kemi të logjikshëm. Pra nuk kemi vetëm instinkt, kemi logjikë. Më përpara inqesti lejohej në shoqërinë njerëzore. Dal nga dal, duke u rritur shoqëria njerëzore, u ndalua inqesti me ligje. Vetëm se shkurtimisht se vini në sekondat e fundit, me kultura gjitha. Dhe prandaj, është logika që ndalon ty për të kryer një instinktin seksual jashtë. Vinë sot në tush? Jashtë ligjit dhe në incest. Vinë, pa tjetër që vinë. Dersa vinë, ky është një problem që ekziston. Vinë, pa. Edhe me ndryshime, me ndryshime, pjesë heshtjes rrëfimit. Pa tjetër, nuk mund bëhet publike. Jo, sigurisht, po e kam fjallën vinë. Vinë, ka njerëz që ka probleme tilla. Dhe të thash, që dhe personin. Dhe rrëfen dhe thon, ka menduar seksualisht për që nga mendimi pastaj edhe nga veprimi. Vajzën, vërtet? Po, patjetër. Dhe vjen dhe ky është një problem që po shtohet shumë në shoqëri.